Me ecjen për liri kanë vazhduar pas ditë aktivitetet në Prishtinë. Ish presidenti Clinton dhe ish sekretari amerikane Albright kanë ecur në këmbë nga hoteli ku qëndroni në qendër të Prishtinës deri te sheshi i quajtur Madeleine Albright, ku edhe u zbulua busti i saj. I would like to thank everybody for this. Jam shumë e nderuar që të kem një bust në Prishtinë. Faleminderit shumë për këtë ndër kaq të madh. Ky vend do të thotë shumë për mua. Më pas së bashku vizituan edhe bulevardin Bill Clinton, afër shtatorës së ish presidentit Clinton, ku zbulua dhe plaka me emrin e tij. Kjo është dhuratë shumë e çmuar për mua. Faleminderit për këtë plakë që e keni vendosur këtu, sepse dëshiroj që çdo qytetar i Kosovës të di se kjo do të thotë shumë për mua, dhe jo vetëm për atë që kam bërë për fëmijët e tyre, për veten, por për atë që kam bërë për tërë Evropën. Nëse i bindeni ligjit, nëse punoni shumë, do të mundet urrejtja përmes dashurisë. Kjo është porosia për Kosovën. Ai u përshëndet me qytetar të shumë të cilët mbanin fotografi të para 20 vitesh kur kanë hyrë trupat e këforit në Kosovë. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.